Kryeministri Berisha në ditën e fundit të vizitës së tij në Francë u prit në një takim nga Kryeministri i Republikës Franceze, zoti François Fillon. Kryeministri Berisha e njohë homologun francez me reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare dhe rezultatet e tyre, si dhe programin e investimeve që ajo ka ndërmarrë me qëllim modernizimin dhe zhvillimin e vendit. Ai e siguroi Kryeministrin Fillon se integrimi evropian përbën objektivin madhor të qeverisë së tij dhe gatishmërinë për të ndërmarrë të gjitha reformat dhe masat e nevojshme në këtë drejtim. Të dy kryeministrat u ndalën tek energjia e rinovueshme, projektet për transportin publik në Tiranë, modernizimi i administratës publike, projektet në mbujësi dhe pastrimi i ujrave, si fusha me interes për investime, apo ku Franca mund të ofrojë ekspertizë dhe asistencë. Kryeministri Berisha e njohë homologun e tij edhe me zhvillimet politike në vend. Ai theksoi se pas 2 vjet bllokimit të jetës politike nga opozita, e cila dëmtoi interesat e vendit, ajo pranoi ofertat politike të bëra nga majoranca gjatë 2 viteve. Dhe tashmë situata politike dhe jeta parlamentare janë normalizuar, dhe një sër reformash me rëndësi për procesin e integrimit evropian, përfshira të zgjedhore dhe miratimin e ligjeve me shumicë të cilësuar, kanë filluar të zbatohen. Në takim u bisedua edhe për situatën në veriun e Kosovës edhe atë në rajon. Kryeministri Berisha theksoi se ruajtja e kufive aktual dhe fokusimi tek integrimi evropian janë vitale për paqen, stabilitetin dhe prosperitetin e rajonit. Në përfundim, kryeministri Berisha e ftoi kryeministrin Fillon që të vizitoj Shqiprin, ftesë që u mirëprit me kënaqësi.